Ne kemi në një linjë drejt për drejt në Skype zonjën Lajda Porja nga Meteoalp. Mirëmëngjesi, mirë se erdhi zonja Porja. Përshëndetje, mirë se ju gjeni. Atëherë mëngjesin e sotëm u zgjuam të gjithë me rreshtje shiu me një kohë të keqe. Ne ju në një farë mënyre e paralajmëruat edhe në komunikimin që patëm në ditën e hënë. Më konkretisht, si ka qenë situata, sepse edhe i Gjeum ka paralajmëruar për probleme në disa qytete të Shqipërisë. Le të themi në fakt që pas një javë ose disa ditë, sidomos dita e mërkurë dhe ejte ku patëm temperaturat larta, kishte edhe një lagështirë relativisht mjaft të lartë, madje termometri në disa zona shënoi 30 dhe mbi 30 sol gradë, me njëherë një front i ftohtë atmosferik, i cili ka zbritur nga Europa Veriore drejt gatishullit të Ballkanit dhe jo vetëm Shqipërinë, si fillim është përkeqësuar motin në malin e zi dhe gradualisht në zonat veriore dhe veri perëndimore, duke bërë që në mbrëm gjatë natës të nisin rreshje në qarkun e Shkodrës dhe të Lezhës, rrebeshe shiu, stuhi të forta ere, kjo edhe për shkak pas një periudhe me temperatura të larta dhe janë stuhi tipike të vjeshtës, dhe sot parashikohet në fakt që territori shqiptar të jetë në ndikimin e vranësirave dhe rreshjeve. Edhe pse ndonjëherë në disa zona do ketë ndërprerje të tyre, rrebeshët do jenë prezente deri vonë mbrëmje. Aktualisht ka një dobësim të intensitetit të rreshjeve në disa zona, kryesisht në qendër dhe në jug, po mbeten intensive në veri. Megjithatë, pjesa e dytë e ditës do të shtojë sërish vranësira, duke bërë që në mbrëmje rreth orës 8:30 ne të kemi sërish rreshje në formë shtrëngatash. Problematike situata do të paraqitet në Shkodër, në Lezhë, në Kruj, në Laç, në Tiranë. Zonat izoluara të Elbasanit, mbetet më pak probleme zona e jugut, të paktën deri sonte në mbrëmje, ku sonte nga ora rreth orës 8:30 dhe deri në orën 12:00 pritet që edhe zona e jugut, kryesisht qarku i Vlorës, të marrë rreshje me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv, duke sjell përmbytje në disa zona të qyteteve të lartë përmendura, përfshin këtu edhe Lushnjën edhe Fierin. Gjatë kësaj periude, sidomos dita e sotme, rreshtet do të jenë me intensitet të lartë në zonat caktuara dhe prandaj rrezikohen edhe përmbytjet. Nuk mund të themi për përmbytje masive, por do të kemi përmbytje lokale. Mbeten prezente dhe të shtunën, sidomos pjesa e parë të shtunës deri në pasdite, me rrebeshje të hepashershme, të shoqëruara me stuhi të fortë ajere. Stuhitë e erës kanë qenë mjaft problematike në brigjet e Adriatikut, në zonat veri perëndimore, me një shpejtësi 70 mbi 70 km/h në tokë, në detë të hapur, shpejtësia shkon deri në 100, duke sjellë probleme dhe në trafikun detar, parashikohet që të mbetet një erë e fortë pothuajse për gjatë gjithë fundjavës. Dita e diel, edhe pse do të jetë me vranësira dhe me rreshje, rreshjet vetëm të dielën do të kenë një dobësim të intensitetit të tyre. Do të jenë prezente, por do të jenë në sasi më të pakta. Pra problematike është dita e sotme dhe pjesa e parë të shtunës. Nesër pasdite do të raportohen edhe problemet në qytetet në të cilët do të marrin sasinë e konsiderueshme të rreshjeve. Ka një përmirësim ditën e hënë, por rreshjet mbeten prezent edhe të martën dhe të mërkurën në javën e tjetër, megjithatë rreshjet që ne presim për gjatë javës tjetër nuk janë problematike. Problematike situata paraqitet sot dhe pjesërisht nesër. Zonja Porja, sot edhe në ditët në vijim temperaturat janë rreth 24-25 gradë, flas për ato maksimale. Mund themi që e kemi lëm pas ose i kemi lëm pas temperaturat e larta, apo mund të ketë sërish në një valë, sepse gjithmonë më shumë ndryshimi i motit, pra fenomenet e ndryshme, janë bërë gjithmonë më të shpeshta. Kjo fundjavë është relativisht krejt ndryshe nga fundjava e shkuar, nuk është për plazh. Rreth 25-26, po, parashikohet në fakt që nga dita e martë dhe java tjetër të si ndryshim të situatës termike, rriten temperaturat, shkojnë sërish në vlerat 28-29 gradë, le të themi janë temperatura tipike të shtatorit, nëse bëjmë një krahasim me vitin e shkuar, vjet ne kemi qenë me vlerat 34-35 gradë, kanë qenë mjaft më të larta e krahasuar. Megjithatë, fundjava që vjen ka gjasa që të jetë një fundjavë disi më qëndrueshme dhe një fundjavë ku termometri sërish mund të ngjitet temperaturës 29-30 gradë. Pra nuk është se me kaq mbaroi frekuentimi i bregdetit. Na pret një tjetër fundjavë, kjo që vjen, jo kjo që do lëm pas, e cila do jetë me moti qëndrueshëm dhe temperaturat larta. Shtatori është parashikuar
që të jetë me temperatura letësisht mbi vlerat normale. Nuk më të themi një shtator si i vitit të shkuar ku kemi patur shumë ditë me diell dhe me temperatura le të themi ekstremisht e larta, sepse 34 apo 35 gradë janë temperatura korriku dhe ngushti, por ky shtator do të jetë shumë afër parametrave klimatik me prezencë të rreshjeve, por temperaturat sërish do të jenë më të larta se ç'do të jenë. Pra, nuk është se do të na mungojnë ndonjë fundjavë, kjo që vjen apo tjetra edhe tjetra që ne të frekuentojmë sërish brejtdetin, nuk mund të themi për kushte korriku dhe ngushti, sepse prezenca e erës do të jetë her pas here, temperaturat janë më shumë se 29-30 gradë. Deti do t'jeti të razuar, por që për gjitha ta që e pëlqenjë këtë loj situate të motit, ku motit jetë jo shumë i vapshëm apo i nxehtë dhe të frekuentojnë prej detin. Zonja Porja, faleminderit që ishit në të lidhje drejt për drejt në studion e televizionit Scan.